importante, se sicur edhe në shkolla tjera, edhe në shkollën tonë ka ardhur psikologu. Dhe në rastet kur jemi apo kur jemi në ndonjë shqetësim, është e nevojshme që të vizitojmë dhe të këshillohemi me të. Unë sa për vizitova. Por edhe pa harruar do t'ju lutem që të njoftoni prindrit, sepse do mbani vetë në shkollë dhe do të vizitojmë për punën që bën psikologu. Parkera, a je mirë? Nuk e di, më dhamë koka, ka disa jam që mësime nuk i kuptaj. A dëshiro të shkosh të psikologu, dhe shta të bëmirë? Nuk e di, por po provaj. Shumë të mirë, dhe kjo e hapë i rikë më bërë shumë krenare.